Japi fëmijëve të satës sot për plenare si pas rajtë ditës. Kemi vizit shumë e rëndësi. Mos e vetë jashtë të vetë. Gratia paus, gjyru të paus, Situata në kuptimin e legitimitetit komplikohet në mënyrë të dukshme kur vije në shprehje zhvillimet e fundit në Parlamentin e Kosovës, me thekë posaçëm tashmë pezullimin tërësor ose komplet të opozitës, madje edhe arrestimet e deputetëve të saktuar që situatën jo vetëm që e degradojnë, por deri në një mos të saktuar e bëjnë krejtësisht edhe jo funksionale. Praktikat e përgjithshme parlamentare normal që njohin situata të tilla dhe madje këto janë karakteristika për secilin sistem tranzitor dhe në veçanti për rajonin për ngavim. Situata të tillë kemi pas në Serbi, kemi pas në Ish Republikën Jugoslave të Maqedonisë, në Malltozi, në Shqipëri për një kohë të gjatë ku opozita ka bojkotuar tërësisht parlamentin etj. Megjithatë, po them që këto mund të quhen si legale, por konsiderohen që dëmtojnë në mënyrë substanciale legitimitetin e organit përfaqësues. Unë mendoj që kuvendi ka hyrë në një krizë të thellë edhe të legitimitetit, por edhe të mungesës së mirëkuptimit në mes të forcave politike për të funksionuar normal si një institucion më i lartë përfaqësues i Republikës. Në këtë fazë, siç jemi tani, natyrisht faji është tek liderët e gjitha partive politike që janë të përfaqësuara në kuvend, të cilët ende u mungon një mirëkuptim për të ulur në një tryezë që të gjejnë zgjidhje për të dalë nga kriza aktuale ku jemi tani. Por në anën tjetër, insistimi i mazhorancës parlamentare që opozita të mbetet jashtë kuvendit, që shumë deputet të opozitës të jenë të arrestuar, mendoj që është insistim që e dërgon kuvendin drejt mungesës dhe humbjes së plotë të legitimitetit, sepse nuk mund të ketë demokraci parlamentare, nuk mund të ketë kuvend që funksionon, nëse aty nuk lejohet dhe nëse në të nuk merr pjesë opozita. Unë mendoj që në një demokraci parlamentare, çfarë është Kosova, parlamenti nuk është thjesht një institucion legjislativ, është gjithashtu institucioni që përfaqëson sovranitetin popullor, është institucioni ku përfaqësohet vullneti i popullit, pa u kthyer ky institucion në normalitet, nuk kanë vlerë demokratike as një institucion tjetër që është i varur për të përfshirë qeverinë dhe kushdo tjetër. Pra, pa kuvendin të mos pretendojmë që mund të ndërtojmë demokraci me institucionet që rrjedhin dhe burojnë prej këtij kuvendi. Prandaj nuk më duket që zgjedhjet e reja janë zgjidhje për këtë krizë. Vetëm një zgjidhje është palet një herë të gjejnë një mirëkuptim minimal për të kthyer në normalitet kuvendin dhe për të rishtuar dy marrëveshjet që i kanë bërë.